Mirë, themi në studio, diskutojmë për kombëtaren që përballet në Çeki me kryesuesin e grupit. Kam një panel shumë interesant, janë dy miq të mi, përveç se profesionist në fushat e tyre, Sajmir Patushi, ish futbollist dhe trajner. Patushi, mirëdita, faleminderit shumë që jeni në studio. Mirëdita, mirë se u gjeta, Xhori. Faleminderit. Gjithashtu kemi edhe me Skype Jurgen Zelën, kolegu nga Supersport. Jurgen, të përshëndesim nga distanca. Mirëdita, kënaqësi që jemi mes jush. Mirë, unë po nis me Patushin bisedën, duke qenë se e njeh frymën e dhomës së ndrimit, atmosferën përpara ndeshjes, gjithashtu e njeh mirë dhe kontaren. Patushi, si duket atmosfera përpara nisjes? Duket sikur nuk kemi atë gabimin e viteve të kaluara, kur në rastet që ishim përpara ndeshje ishim shumë euforik dhe pristim fitoren e patjetër. Duket sikur jemi më me këmbë tokë. Është një mësim i mirë ky? Gjoj, unë besoj se me Silvinjon kemi mësuar diçka që euforia nuk ekziston. Nuk ekziston sepse po ta shikosh edhe deklaratat që jep trajneri, edhe vetë lojtarët, unë besoj që jemi me këmbë tokë. Jemi me këmbë tokë sepse nuk duhet fluturojmë, sepse është një ndeshje jashtëzakonisht e vështirë, është shkalla vështirësisë maksimale për këtë 90 minutë dhe besoj që presioni duhet të ishte nga pjesa e lojtarëve, nga stafi. Silvinjo bën mirë që e merr anën e përgjegjësive vetë dhe besoj që është shumë mirë. Është shumë mirë se nuk duhet të fluturojmë se një thojza, një gabim ose një hap fals, unë besoj që është një mund dhe një djersë e këtyre çunave, e këtij trajneri që janë rrugën e durr, kanë bërë shumë mirë që kanë ardhur deri këtu. Por unë besoj gjoj që jemi me këmbë tokë dhe është një augur i mirë për shqiptarën dhe kombin tokë. Zela, atmosfera për para ndeshjes, augur i mirë, qetësia, marja me profesionalizm, pra jo shumë eufori, më shumë qartësi dhe qetësi. Nëse në skuadër, si tha dhe Patushi, nuk ekziston euforia në botën e tifozve, le të themi që është krejt e kundërta, janë entuziazëm më shumë se kur. Ato që ka kemi parë edhe nga raportimet që ne janë rezervuar nga kolegët tanë në prag të Çekisë, kemi parë tifozë që nga një ditë më herët, që kanë mbërritur atje, kanë festuar, kanë kaluar momente shumë bukura, janë prezentuar edhe tek skuadra madje në paradite sot edhe diçka që nuk e kanë pritur. Birra dhe gola dun, ata të jenë qetë. Po, natyrisht, po, është e pamundur ndoshta edhe për lojtarët që të qëndrojnë të paprekur nga kjo lloj situate. Natyrisht që ndeshja në Çeki është shumë e rëndësishme, mund të jetë një katapult shumë e madhe për kombëtaren tonë nëse kthehet me një rezultat pozitiv, por mos harrojmë që ndoshta ndeshja më e rëndësishme do të jetë ajo e ditës së diel me Poloninë këtu, duke parë rënditjen sepse sot përballet vendi i parë me dytin, Çekia me 7 pikë, Shqipëria me 6, edhe një farë mënyre asgjë nuk mbaron këtu, nuk do të harrojmë edhe këtë pjesë që sido që të shkojnë gjërat sot. Ne kemi Poloninë përpara, kemi një ndeshje me Çekin që e presim në shtëpi dhe dy ndeshjet e fundit i zhvillojmë më pas me Moldavi dhe me Ishujt Faroe. Jemi një moment shumë të rëndësishëm, mund të jetë shumë përcaktuese, por nuk do të jetë decisive kjo periudhë e kombëtares shqiptare. Patushi, je dakord? Pra, mund ta lëmë Çekin tik, po të mbajmë Poloninë, është më fort? Jo, unë nuk mendoj se futbolli është nuk është se ne gjithmonë na ka favorizuar. Besoj që ne duhet i marrim çdo 90 minutësh maksimumi. Okay. Sepse pavarësisht se është në vend parë dhe ne jemi në vend dytë, ashtu dhe Polonia në vend tretë, çdo ekip bën llogaritë dhe ka llogaritë e veta. Unë nuk besoj që je inferior, sepse është Çekia vendi i parë dhe ti vendi i dytë. Unë besoj që sot futbolli na ka treguar që po të vendosesh mirë fund, po në fush, po të marrësh maksimumin e çdo lojtari, hapësirat boshe që të jenë sa më të ngushta dhe me një trajner që ne na ka mësuar që din të luajë shumë mirë pjesën ofensive, unë besoj që jemi barabart me çdo kundërshtar. Patushi, barazimi do të ishte fitore, duke parë që është në vend të parë dhe një ekip një grad, po themi pak më lartë, por nga eksperienca e kështu me radhë. Gjoj, unë mendoj që si barazimi, ashtu edhe fitoria për ne, janë një hap shumë i mirë për objektivat që ne kemi. Pavarësisht që Çekia është në vend parë, ne kemi të reguar ke këto ndeshje që dim bëjmë mirë, sidomos kur ne kemi përball skuadra që në letër ne na konsiderojnë të leta, ne kemi bërë shumë mirë. Mos harrojmë që me Portugalinë, si me Francën, si me Zvicrën, kemi luajtur shumë mirë. Dhe këta çuna, besoj si asnjëherë tjetër, kanë minutazh të jashtëzakonshëm
në ekipet për kace dhe kjo është një domethënie shumë e mirë. Ne gjithmonë shtatori na ka ofruar futboll shumë të mirë dhe djem shumë të mirë për këto 90 minuta. Ka diçka Zela se shoh. Me që na kujtoi edhe Portugalin, sot 9 vite më parë kemi luajtur Navero me golin e Bekim Balet në një ndeshje që hapi rrugën drejt kualifikimit për kampionatin evropian. 4 vite më përpara Kosova e ka mundur Çekin në një ndeshje të zhvilluar gjithashtu ku kanë shkëlqyer edhe Dardanët. Shpresojmë që kjo data dhe ky muaj shtator të jetë le të themin vazhdimsinë e rezultateve pozitive sepse kombëtarja duket sikur është panorama apo momenti që gjithë shqiptarët i bën për pak çaste të harrojnë komplet problemet, politikën, gjithçka tjetër dhe janë fokusuar maksimalisht shumë e goditur Zela këto dy përvjetore. Po të bëj dhe pyetjen që i bëra Patushit, me një pikë, mund ta quajmë fitore ndeshjen e sotme? Dje Silvinho në konferencën për shtyp tha që nuk ka rëndësi situata, duke shmangur pak një farë mënyrë edhe përgjigjen lidhe me këtë pyetje, por nuk ta shmang, sepse vetë trajneri ka thënë konferencën e parë të prezantimit listës që nëse nuk e fitojmë ndeshjen, rëndësishme është mos dalim duar bosh. Ndaj një pikë në Prag ndoshta do të ishte shumë pozitive, do na mbante të karikuar edhe për ndeshjen me Polonin, që nëse ne kemi entuziazmin, Polonia ka problemet, nuk ndodhet në momentin e saj më të mirë. Çekia un prapë theksoj se është skuadra e cila ndoshta është më e mirë se Polonia, pavarësisht se polakët konsiderohen si skuadra më e fortë dhe kanë ardhur nga fazoja e parë, nuk kanë munguar asnjëherë në asnjë kampionat evropian dhe sigurisht janë skuadër më kompakte. Tek Polonia kanë probleme që mas Kupës Botës me ato situatet e krijuara për shkak të premieve, por edhe në shumë Zela, kë lojtar duhet kemi frikë nga Çekia? Çekia është një skuadër që forcën e saj më të madhe ka grupin. E kanë thënë edhe lojtarët vet, edhe Cikalleshi pak ditë më përpara në deklarata, i referohen gjithmonë trajnerit dhe lojtarëve duke i marrë si specialist dhe janë marrë më shumë me ndeshjen, i kanë analizuar më tepër, sepse Çekia është vërtet ka lojtarë të mirë, ka lojtarë me emër që luajnë në Premier League, në Serie A, La Liga, por mos harrojmë që edhe neve ndoshta si rrallë herë kemi një skuadër ku nga 25 lojtarë të thirrur 20 prej tyre janë lojtarë aktiv që kanë marrë minuta në këtë fillim sezoni. Një moment ndoshta që unë nuk e mbaj mend të paktën në dekadën e fundit që kam qenë paksa më aktiv, që të kemi pasur lojtarë kaq shumë formë. Sulmuesit kanë shënuar rregullisht, mbrojtësit kanë luajtur gjithë, ndoshta kemi çaluar vetëm tek porta ku është përsëri një repart që është disi më i veçantë se i takon karakteristikave duke qenë se nuk është shumë aktiv në lojën e futbollit. Patushi, ti ke luajtur vetë futboll dhe përshkruar si një lojtar që vrapoje shumë në ditët e tua, dhe pyetemi ka të bëjë pikërisht me futbollin fizik. Përgjithsisht ekipet e Evropës qendrore dhe thuajse ato lindore karakterizohen nga një futboll më i fizikshëm dhe më i fortë. Do të jetë pengesë për Shqipërinë që duket se si rrallë herë anon më shumë nga ana teknike. Gjoj, un mund të them dy gjëra shumë të thjeshta që futbolli sot çfarë ne shikojmë çdo javë, çfarë ne shikojmë çdo ditë, që fal ju, sidomos Top Channel-i që na ka mbush edhe së fundi me kampionatin italian, besoj që ne shikojmë që futbolli në pikë parë është që themi që përgatitja fizike është e jashtëzakonshme. Shikojmë individ apo lojtar që vrapojnë 12 apo 13 kilometra. Domethënë që edhe këto lojtar bëjnë pjesë te ekipi jonë. Se po të shikosh aty që tha dhe kolegu që dhe po të shikosh ekipet pjesa më e madhe lojtarëve që ne kemi në për ekipet përkatëse kanë maksimumin e duhur, kanë marrë 90 minuta dhe i kanë në përkëmb gjoj. Dhe kjo është një ugur shumë i mirë. Atëherë, pjesa fizike, në qofë se do koordinohet me atë që ne nuk i lem, ose gjua sporti, që ne nuk i lem hapësirë kundërshtarit, unë besoj që çdo kundërshtar që kemi përballë, edhe kampionen e botës po tjetë Argentina, besoj që ne bëjmë tonën, sepse futbolli na ka mësuar dhe na ka dhënë që një ekip që vrapon dhe hapësira të boshe i ka shumë të pakta mbrava, unë besoj që çdo kush e ka të vështirë gjoj që të mund. Jo më një ekip si Çekia, që unë konsideroj që jemi të barabartë, se po ti shikosh në letër dhe në emra gjoj, nuk është se ato kanë emra. Kanë atë që kanë një grup, si që kemi ne, kemi një grup shumë të mirë, lojtarësh, por po ti morësh anën individuale, ose anën tekniko-taktike, ne besoj që kemi dalim me pjesën e Çekisë. Nërko, presim nga lojtarët tanë, më konkretisht, pyetimi ka të bëjë se a ka një lider kjo kombëtare apo është më shumë e fokusuar tek grupi, sepse përmendë grupin si një forcë të kundërshtarëve.
E them këtë sepse në ndeshje ndryshme kanë qenë dhe episodet, ato që kanë vendosur ose që kanë kthyer lojën, për shembull rasti Ernest Muçit që shënoi një gol me pak minuta aktivizim, kemi Uzunin që performon shumë mirë në kampionatin spanjoll, kështu që ka të bëjë me këtë. Kemi lojtarë që bëjnë diferencë në momente të caktuara dhe a është kjo një nga ato ndeshje? Joey, un thash dhe pak çfarë. Ne kemi këto lojtarë që bëjnë diferenca shumë mirë të ekipet përkatëse. Pavarësisht se kanë një ngërç të ekipi kombëtar, por në ditën e tyre dhe në kohën e tyre, unë besoj që këta bëjnë shumë mirë dhe dalin pa vlerat e tyre në çdo 90 minutë. Unë besoj që këta lojtarë ne i kemi ngjirë dhe bëjnë shumë mirë edhe te kombëtarja jonë kur shkrihen bashkë. Ne nuk ka se kemi një lider, që kemi një lider, që kemi një Lori Kçan, apo kemi një Iglitar, apo kemi ky grup lojtarësh që ne kemi, po, lider kemi trajneri. Ai është lider që ne jemi në rrugë dur me çfarë na ka dhënë deri tani. Besoj që ky është lideri jon kryesor edhe grupi lojtarëve është jashtëzakonisht. Mirë, dhe një pyetje para se të kaloj tek Zela, se më pëlqeve ku na e futet diskutimin, duhet një lider si Cana? Patjetër që duhet një lider. E mbajti kombëtarën shumë. Jo se janë lojtarë të mirë, zemra që jep te Cana ishte diçka. Jo që nuk kemi lider, kemi lider, por te ky grup lojtarësh duhet se zbën një lider më së miri këtë lider e bën trajneri. Dhe besoj që në rrugën e durë që janë ky grup lojtarësh, besoj dhe trajneri do të gjejë një lider shumë të mirë. Okej. Zera, të dyja pyetjet edhe për ty. Kemi lojtarë që bëjnë diferencën, a beson ti se do të jetë një ndeshje episodesh dhe sa i takon liderit një mendim në rast se ke? Atëherë, të qënërit apo të pasurit lojtarë që bëjnë diferencën, pa diskutim që e kemi treguar, ndërkohë që të pasurit një lider në skuadër është tjetër gjë, sepse jo gjithmonë një lojtar që është shumë kualitativ mund të jetë dhe një lider shumë i mirë për grupin. Ne në skuadër kemi ndërthurur të paktën në këtë edicion me lojtar që janë me shumë eksperiencë. Strakosha, Berisha luajn prej shumë vitesh, sidomos Berisha, po ashtu dhe Gjimshiti, i cili ndonse ka dhënë kontribut në 2015, nuk ishte pjesë europianit. Kemi Hysen që gjithashtu luan nga ajo kohë, kemi Cikalleshin në Repartin e Sulmit. Në anën tjetër kemi lojtar shumë të talentuar si Aslani që luan me Interin, si Bajrami që gjithashtu angazhohet në kampionatin italian, kemi lojtar si Muci që po shkëlqen në javën e fundit, ka shënuar 4 gola në 8 ndeshje që ka zhvilluar në Poloni me Legjën e Varshavës, madje edhe ai lojtari i cili do të mungoj sot pa diskutim, Qazim Laçi, është një nga humbjet, ndoshta më të mëdha për mendimin tim, të paktën për trajnerin, sepse një edhe kampionatin atje do të ishte i ambientuar me ambientin, me terrenin dhe nuk është i disponueshëm për sot. Kjo është humbja ndoshta më e madhe dhe kishte planifikuar për ta pasur titullar në atë çka u mund të has trajneri Silvinho. Se e takon liderit pa diskutim, çdo skuadër e kërkon një lider, çdo ekip e kërkon ta ketë në fushën e saj një lojtar i cili t'i jap drejtim. Jo më kot quhet që lideri i skuadrës në fushë është edhe një trajner i dytë i cili ndihmon atë që ndodhet në pankin. Për fatin e keq, ne nuk e kemi pasur mundësinë për ta zëvendësuar largimin e Lorik Canës. Ai shiritin ka ndryshuar shumë shpesh krah, por për fatin e mirë të kombëtarës nuk është krijuar asnjëherë problem lidhje me të. Nuk e kam pasur atë sikletin se pse ta mbaj X lojtar apo i takon këtij lojtari, nuk ka qenë asnjëherë problematik dhe kjo është ndoshta gjëja më e mirë se kombëtarin ton nuk e kanë këtë lloj halli që mund ta kenë në vendet e tjera që e kemi parë se ekziston. Zeta, ndërkohë ka formacione të mundshme? Ke mundur të mësosh diçka apo është ende herët për të folur me siguri? Po, themi se trajneri në një farë mënyrë e ka ideuar mënyrën si do të luajë, do jetë shumë me interes se si do të paraqitet skuadra, sepse na ka mësuar në 3 ndeshjet e para, si me Poloninë në Varshavë, ashtu edhe me Moldavinë dhe me Ishujt Faroe në ndeshjet e fundit që arritën të marrin 6 pikë, ka prodhuar lojë, ka prodhuar raste, madje edhe me Poloninë nuk arritën për çështje fati që të merrnim rezultat. Ndërkohë besoj që do t'i besoj eksperiencës së Berishës në Port. Është një farë situate, një balotazh i vogël lidhje me aktivizimin nga krahët e mbrojtjes me Hysein dhe Mitajin që konsiderohen favorit, ndërkohë që edhe Balliu ka bërë shumë mirë me Rayo Vallecano në Spanjë dhe ndoshta mund të jetë një alternativë në mbrojtje në qendër. Ozuni dhe me Spanjë, ndërkohë që
Me Muçi. Me Seferi. Me... Seferi dhe Uzuni janë balutarësh, ndërkohë Gjimshiti Ismaili në mbrojtje, në mesfush Aslani Ramadani që është transferuar po ashtu në Serinat e Kleçë po bën jashtëzakonisht shumë mirë, Bajrami që është stabil tek Sassuolo, në sulm Cikalleshi, eksperjenca e tij besoj do të jetë sërish ajo që do të drejtoj skuadrën. Asani e ka fituar vendin e titullarit, është një zbulim i trajnerit Silvinho, e ka ftuar ai për herë të parë dhe dilema që na preku dhe profesorin studio, është ajo mes Seferit dhe Uzunit. Kjo ndoshta do të jetë dilema më e madhe. Pavarësisht se unë dyshoj që edhe Ivan Balliu do të luajë titullar, pavarësisht se Mitaj është konsideruar favorit paktën në këto po, ishte në fakt një ndeshje shumë e mirë, edhe nga Seferi dhe nga Mitaj, takimi fundit, në zgaboj. Sidomos Seferi, në sulm ishte shumë altruist, shumë efikas. Gjë që nuk e pam nga Asani në zgaboj. Pa tjetër, po të shikosh, kjo është ajo gjojë që ne thamë pak më para. Kur ke një grup lojtarësh të mirë dhe bën mirë të ekipet për kace dhe kanë 90 minuta, çdo ndeshje, unë besoj që konkurenca edhe nga ato që vinë nga stoli rezerva gjojë, bën mirë, sepse nuk është më si mund themi, dhe gata më para që mund të kishin 11 apo 12 apo 13 lojtarë që ishin ato që mund të luanin, kishin 90 minuta. Kurse tani pjesa dëmuese, tani kemi shumë lojtarë dhe kjo është konkurenca që kanë ndërmjet njëri tjetrit dhe balotazhi bën shumë mirë, i bën shumë mirë ekipit sepse asnjëri nuk e ka vendin e sigurt që Joy sot e ka vendin e sigurt në një tjetër. Do ta shtyj lojtarin të luajë edhe më mirë. Patjetër që është konkurenca ajo që bën që të shtyj lojtarët sa më shumë të marrin maksimumin e këtyre ndeshjeve që t'japin më të mirën për kombëtarët. Seferi pak i sforcuar në krahë pas luan dhe pyetja është dhe për Zelën, po të përgjigjet. Jo, Seferi e preferon që të luajë atje, kemi parë dhe me Tiranën që bën shumë mirë, edhe te ekipi për katërs kur luan bën shumë mirë, se është i hapur, atje kur bën, mund të jetë ngërçi, sepse atje ke ekipi kur ti merr maksimumin dhe je pjesë atij ekipit, te kombëtarja kanë një ngërç. Ky ngërçi un besoj që me Silvinho këta janë shumë më të lirshëm se me çdo trajner tjetër dhe prandaj marrin maksimumin. Okej, Zela është e vërtet që trajneri duket sikur ja ka gjetur Chelsea-n secilit futbollistin në fushën e lojës, ka krijuar të zëvendësuesin. Jo, ju ka gjetur edhe mënyrën se si ti fitoj si lojtar që mos ketë çështje mbetje. Po bënim shaka me Patushin që luajnë më mirë kur kanë nga një zëvendësues prandaj. Është edhe kjo e vërtet, ju ka gjetur gjithëve zëvendësuesit, ka mbi 50 futbollist në hartën e tij të lojtarëve që mund ftoj, kështu që askush nuk mund ta ndiejë veten të sigurt apo të paprekshëm informacion. Ndërkohë, dhe pyetja e fundit ka të bëjë me trajnerin Silvinho, ka qenë një ndryshim pozitiv, paktën me çfarë shihet deri tani. Jurgen, çfarë do të vlerësoje më së shumti nga trajnerit? Kemi patur trajner që kanë guxuar shumë të sulmojnë, apo kemi patur dhe trajner si De Biasi që mbronim shumë? Por tashmë duket se kemi një trajner që e trajton ndeshjen rast pas rasti, ndoshta është dhe eksperjenca në futbollin modern, por që as nuk na etiketon si ekip mbrojtës, dhe as si ekip sulmues. Paktën kjo është përshtypja ime, aq sa njohim futboll. Tani do të gjej përshtypjen tuaj. Besoj se në rastin konkret ne kemi marrë një trajner i cili në civilin e tij ka një larmishmëri shumë të madhe sa i takon emrave që ka përfaqësuar. Ka luajtur me Manchester City, ka luajtur me Barcelonën, ka punuar me trajnerët më të mëdhenj të futbollit evropian dhe atij botëror dhe unë besoj se ai e ndjen dhe do shumë që ta përdor këtë eksperiencë me Shqipërinë si një trampolin. Sa i takon asaj çka ka sjell tek Shqipëria është e dukshme, ka sjell entuziazmin mbi të gjitha, ndoshta që edhe i ka munguar një periudhë kombëtares shqiptare, largimi i De Biasit ishte një periudhë jo shumë pozitive, afrimi i Panucit që nuk shkoi ashtu siç duhet, ardhja e Eduardo Reyes, i cili sërish duket sikur nuk ia dha ato shtysën e fundit skuadrës kombëtare dhe tani ajo çka ndoshta i mungoi me Rejan e ka gjetur tek Silvinho. Ka sjell ndryshimin, por barometri i vërtet me shumë gjasa do të jenë këto dy ndeshje që janë në këtë muaj, duke nisur nga kjo e sotmja dhe ajo e ditës së diel, por dhe e muajit tetor. Sigurisht që rezultatet do ta gjykojnë, askush nuk mund ta paragjykojë qofshin ne apo kushdo tjetër, sepse rezultatet do të thonë se çfarë do të sjellë ky trajner në lojë. Besoj se Patushi mund na tregojë më shumë, mund do të qëndroj, do të mbaj atë në pelerinën që më takon për të analizuar vetëm kornizat e jashtme dhe mos përfshihem fushën e lojës. Mirë, marr dhe mendimin e Patushit dhe prit Zelas do të pyes dhe për një parashikim.
me që qeveria s'na lejon vëmë bastet, pak të në të bëjmë për qep. Jo, unë mendoj që Silvino ka bërë mirë, se ne ishim mësuar gjithmonë që të shikoni një Shqipëri sa më tërhequr, ose sa më blok mbrava, kurse me Silvino shikojmë një rështim 4-3-3 ose 4-3-2-1, që mund themi sot gjithë Europa apo gjithë bota luat. Ne ishim mësuar me atë historinë 3-5-2, të gjithë të trajnerët që kanë ardhur filloi ishte më shumë 5. Ishte ajo ideja që më shumë presim se sa sulmojmë. Kurse Silvino na ka dhënë diçka tjetër. Na ka dhënë diçka tjetër që askush, unë besoj, deri tani që kanë ardhur dhe kanë qenë pjesë e kombëtarës tonë, nuk na ka dhënë. Atëherë mos harrojmë edhe basën e fituar me Hasanin dhe me grupin e rinj që sjellën kombëtare, unë besoj që është i goditur, ka goditur lojtar që ne kemi pasur këtu. Por ka dhe grupin më të mirë ndonjëherë në letër, nuk diskutohet, ka grupin, ka një grup të rinj më të mirë se asnjë tjetër, sepse atë që thash që këta djem të ekipet përkatëse janë më të mirë dhe besoj që bëjnë mirë të ekipet e tyre, se në një ekip tjetër... Pra ke Inter, Chelsea... Gjithandej, Gjoj, fillo tyre që La Liga mbaro të Chelsea. Janë gjithë që i kanë kompletuar. Unë besoj që asë njerë tjetër, ky për i përshtat këta element më së mirë të kombëtarja. Dhe është, unë besoj që është një merit e këti trajneri që këtë kombëtarja përshtat e shumë. Zela, para se të përcjell një parashikim... Do të fitoj para shqiptarëve 0-1 golin do ta bëjnë Nedim Bajrami. Okej, Nedim Bajrami. Zela, faleminderit shumë që ishe me ne. Unë po e mbyll me parashikimin e Patushit. Unë besoj që do fitojmë 1-2. Okej. Unë besoj që Ozuni Cigalleshi shënon. Okej, mirë. Faleminderit shumë Patushit, faleminderit dhe Zelës, faleminderit dhe publikut që na ndoqi për 3 orë transmetimi. Urojmë shumë sukses djemve të kombëtarëve, sikurse edhe kolegu Zele e tha, është kombëtarja që për një moment na bën të harrojmë pak a shumë problemet e përditshmërisë, kështu që le të urojmë fitore. Bashkë do të ritakohemi nesër si gjithnjë në orën 13.